Klet. Lutem, Arben, lutem. Për ato që e flet ti. Pamja për Çollakun, vazhdoj. Çollak pamjet. E thash në fillim që kanë qenë prishme mirë, po këto tash nëse këto do të më bëj gjithmonë krahasime, nëse s'krahasojmë, nuk e dim realisht se cila është e vërteta. Do të thonë nëse në të kalumen është përdorur edhe spray gazi lociells, tash në këtë situatë as nuk e fajsoj, as nuk e shfajsoj atë. Do të thonë një deputet e sulmon me ujë ose e gjon me ujë kryeministin, ndërkohë që zaven kryeministi fillimisht e shkyn atë farë ku e qesin Albin Kurtin si rrenc, me atë hundën e gjatë, dhe pastaj nxitet e gjithë situata. Çka po do të thonë? Vetëvendosja është një PDK 2.0, kur gjë nuk dallon. Edhe PDK-ja sot e ka për pushtet, edhe vetëvendosja atëherë ka pas për pushtet. Do të thonë gjithçka tjetër është mashtrim. Na rrejnë këta, na rrejnë ata. Mashtruesi është Albin Kurti, mashtruesi janë PDK-ja. Kur gjë është asaj. Do të thonë nuk dallon kur gjë. Çka tash të kthejmë në realitet. Ligji që sapo u miratu nga pushteti, veteranët i kanë lënë jashtë pagës minimale. Në më thonë, në një përgjim që sëtë i madhe i vogël prej Albin Kurtit, e deri te ajo famë shmja e për gdhelu na mimoza kosore që ka shërby 500 pushteteve, që e mbrojnë, në më thonë, e konfirman përgjimin. Qka përdu më thonë, këta tash pjo dhem, pse ka ndalë publikisht, e ka shatu, ka dhërë, qëra ta janë milici, janë kështoj, janë fashista, e ndërko që natën kanë bo pazar me ta. Pazar e konfirmu sëtë, me 64 vota për. Në më thonë, kjo është shqetësuese për mu, që VV-ja na shet patriotizëm edhe atë autoritetin moral që se ka pas kërkush. Veç VV-ja ka pas drejtë në këtë vend, më thonë që ti je i mirë, ti je i keq, ti je hajn, ti je pa korruptu, mi shku në VV dhe nëse e kon hajn. I arrestum, si që i kanë sëtë, ata njerës kryesor, ata janë pastrum, se e shku në VV. Albin Kurti, ai, dhe më thonë profeti, ty të ka pastru, edhe ti sëtë bënë me bo gjithë shka. Qka i bjen kja? Dhe më thonë, këta janë mashtrus, si që kanë qenë PDK-ja. Sot këta, e mbrojnë Mimoza Kusarin, e cila me urdhën të Albin Kurtit, ka fol me Simicin edhe me Radoj Qicin, që veteranët milion anash. Edhe sot, tu ka miratu ligje, unë e foli për veprim konkret. Hitë që me interesan, qka ka baje ose kjo, për foli për një ligj, që është miratu edhe sot veteranët i kilon... Po, pra, ti e den ato e shkot Albin Kurtit, në ashtë të ebën e pozitë. Shosh, jo, bre, jo, Pagën minimale. A ka votu? A u kona? E ka votu që ka zirë? Ka votu, ma të janë? Qëtash, mara, qëtash. Qëtash, sot. A ka votu sot? A ka votu sot? Që loku për të t'jën koordinu? A ka votu sot lista sërve? Për thot shefja jote që ti e mbronë. Ju ju s'ka të bërë, ju që lashë. Apiten, por jim, po me gjitha tos, Gjona do të mi son që ashtë të qushja. Sa e unë e zjera përgjimet a kush? Jo, absolutisht, edhe nuk po e mohon që përgjimet ka ndalë, ku zonja Kusari Lillat, cilën për hirt vërtetës, nëse ta nevoj, nuk është të mbetja së pagës minimale. Zonja Fatime, është fakt që veteranë të mbetja së pagës minimale. Apiten, ta fejmë ndosi me koordinu. Nuk ka pas asnjë lloj koordinimi. Është kritik kundërta. Është Nuk kemi me vetë, më thon pse keni bën. Edhe nëse ka nevojë për tarif për çeris. Zonja Kusari Lila, me gjithë respektin për të si gru, unë nuk është modeli që e pëlqej në politikë. Por megjithatë, nuk është asnjë lloj koordinimi. Masena ti vazhdo. Po vetë duhet me ditë Gjonat. Masena ti më kundërshton. Jo, të lutem. Çfarë me ditë Gjonat? Po se i njëjti po është miratu sot, sepse i njëjti është tërheq. Ka pas ca ndryshime, është rrit paga minimale, edhe ka kalu me shumicë të thjeshtë. Pra ndaj... Ose bënë favor asë qeverisë, besa. Po besëm që s'ka nevoj qeveria për favorit mija. Bile kjo që po thuhet këtu është qesharake edhe për marre. Ata nëse ka me të nëndimën të edhe të krenari, i ka marë pusi, a vëden? Jo, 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 krenori me një më kërgjo. Krenori në taj dëmëtan bërë. Më të fërën që loku që shtu, Arbini që shtu, vetë vendur që arë një 300 jetë për shtetë. O, 300 jetë rënë. O, që loku, më të fërën që shtu. Qërën e thashtë, o, është më rëndësi për shtetë, o, është më rëndësi. O, është më rëndësi për shtetë. Ti nuk e vjetë, o, ti së din ku gjë. Pse du të mu kanë ka që rëndësi për shtetë? Se kanë problem ku shtetën. Unë e thamë një farë, që veteranë të mbeshtja është ligjit për pagët, që kaqë? Kanë mbeshtë se s'ka budget, zoti Çollaku.
problemi janë, unë e tham një sen. Ka dojnë një fakt që lista se e dhe e dhe Albin Kurti kanë koordinu. Shumë këtë me t'jasht, këtë me t'jasht. Jo, e kika të një.